Profesionistët e lirë do të tatohen nga 15 deri në 23% mbi fitimin neto. Një ndryshim ligjor që pret dritën jeshile të gjykatës kushtetuese. Unë besoj që dhe ajo shifra qepet a priori të 3 miliard lek për fitim nga buxheti, do të rrodhet në mos gjysmën të paktën e më poshtë. Ky ligj bën një miksim pa imagjinueshëm juridik të ardhurën nga puna me të ardhurat e biznesit. Por cilat janë profesionet e lira që preken nga ky ligj nëse hyjnë në fuqi? Si e shohin ata në lidhje me aktivitetin e tyre? Dhe a do të ndikojë ky tatim në rritjen e çmimeve? Politikat fiskale në të gjithë botën janë të vështira për të kuptuar dhe ende më të vështira për të pranuar. Në realitetin e shoqërisë shqiptare, e cila nuk ka mundur të rrimë këmbët në të gjithë këto vite tranzicion, është ende shumë e vështirë që të bësh shfaqje me detyrimet më të larta që duhet paguash. Edhe pse të dhënat e censusit ende nuk janë bërë publike, vendi po përballet me një val emigrimi. Tashmë, nuk janë më njerëzit e papunë që po emigrojnë, por është stresa e mesme dhe ata që i kategorizojmë si truri shoqërisë. Nëse shikojmë shpërndarjen demografike të atyre që po largohen sot nga Shqipëria, ti gjen mjek, gjen infermier, gjen ekonomist, gjen aktor, gjen gazetar, gjen jurist, pra të gjithë këta të cilët duket se pavarësisht të ardhurave që realizojnë, nuk e gjejmë edhe në Shqipëri dhe nuk gjejnë akoma mundësi apo nuk gjejnë akoma një arsye për të qëndruar në Shqipëri. Ndryshimet e shpeshta fiskale konsiderohen shpeshherë stresuese për biznesin. Në këtë situatë kur ne kemi një plagë kaq të madhe, siç është largimi i forcës punëtore të kualifikuar, apo të atyre që quhen profesionistë, bëhen ndryshime fiskale. Një nismë që qëllim kryesor të shprehur nga qeveria ka luftën ndaj informalitetit. Megjithatë, ekspertët janë të ndarë nëse qëllimi do të mund të arrihet apo do të prodhojë efekt të kundërt. Nga ajo kategori që janë shprehur kundër nismës, ndryshimet demotivojnë edhe më tej të rinjt që duan të ushtrojnë profesionin atë. Në pikun e diskutimit ku ne problemin kryesor kemi largimin e trurit nga Shqipëria, siç i them ne, apo profesionistëve nga Shqipëria, qeveria ndërmerr një iniciativë fiskale ku thot profesionistë e lirë thot do ta kenë barrën fiskale nga 15 deri 23%. Askush nuk ikën nga Shqipëria për shkak të taksave. Mund të largohet për 1001 arsye tjera, por jo për shkak të barrës fiskale. Pse? Sepse ne nuk jemi vend me barrë të lartë fiskale. Prej vitesh në vendin tonë, bizneset me të ardhura deri në 14 milion lek kanë qenë të incentivuara nëpërmjet aplikimit të tatimit mbi të ardhurat 0% për një periudhë të gjatë kohore. Kjo incentiv dhe tatimi 0% nxiti largimin nga listë pagesat, duke reduktuar edhe pagesat e kontributeve të sigurimeve. Kontribute që shkojnë për pagesa në fondin e pensioneve, pasi kontributi i një të vetë punësuari llogaritet mbi pagën minimale. Mënyra se si u tha kjo lehtësi, ishte e tillë që krijoi mundësinë një pjesë të konsiderueshme një pjesë të personave që mund të përfitonin nga kjo lehtësi dhe ishte të punësuar në pozita drejtuese kryesisht, u shkëputën nga marrëdhëniet e punësimit dhe ofronin marrëdhënie shërbimi në kushtet e një biznesi të personit fizik. Jo vetëm kaq, por pati abuzimi shkoi vite më tej në një sër kompanish ndërtimi apo një të tjera, të cilët pastaj filluan të marrin shërbime nga individ, mbase edhe të paregulluar ose jo të vërtetë. Kjo ishte shkëndija e parë e alarmit, që më pas i shtroi rrugë artimit të ligjit të ri të tatimit mbi të ardhurat. Hapësirat që krijonte ligji u dhanë mundësinë profesionistëve me xhiro të majme që të shmangnin taksat. Mbi këtë logjik, u hap rruga për ndryshimet që u paralajmëruan që në vitin 2018. Ka një klasë intelektualësh që kanë të ardhurën 2 milionë euro dhe kanë përfituar nga
logjika zero e tatimit e personave fizik. Dhe nuk paguajnë asnjë lek, do ta korrigjojmë tani. Në këtë vazhd, nga tetori vitit 2022, u qua për diskutim drafti për ligjin e ri. Pas një sër konsultimesh dhe me grupet e interesit, ai u miratua në mars të vitit 2023. Filloi diskutohet në vitin 2022, u planifikua që të miratohej nga parlamenti në paketën fiskale të vitit 2023, pra në dhjetor të vitit 2022, për shkak sepse u dëgjuan të gjitha palët, u shty diskutimi, u dëgjuan të gjitha debatet dhe përfundimisht u miratua në mars të vitit 2023. Ka marrë pjesë në diskutimet, të bëra qoftë në ministri, qoftë edhe në Komisionin e Ekonomisë, po problemi ishte që, reagimi ishte që kjo të bëhet dhe nuk ka diskutim. Pra, reagimi ishte, e vetmja fitore të themi nësojza, është që fillimisht ka qenë shumë e rënda jo kufiri i ndarjes të ardhur nga punësimi me të ardhurat nga biznesi. Por, për gjërat e tjera, është reaguar shumë pak. Edhe pse pyetjen kategori të caktuara nuk është një proces gjithëpërfshirës dhe konsultimi publik lë shumë për të dëshiruar, janë të natyrës sa për të kaluar radhën, se sa për të pasur atë vëmendjen që ka vërtet në një bashkëbisedim me partnerët. Nga 1 janar i këtij viti, të gjithë personat fizik tregtar apo të vetpunësuarit e profesioneve të lira nuk trajtohen më si biznes i vogël me 0% tatim. Ata që sigurojnë të ardhura vjetore deri në 14 milion lek do të tatohen me 15%, ndërsa ata që kanë të ardhura mbi 14 milion lek do të paguajnë 23% tatim. Sa i përket ndikimit që do ketë ligji, sigurisht është jo shumë i mirëpritur nga profesionistët e lirë, mund ta themi. Ndikimi që do ketë është që ata do të tregohen më të kujdesshëm për metodat e faturimit, do të shmangen deri diku disa parregullsi, siç ishin faturimet që profesionistët e lirë bënin për miqtë e tyre, për SHPK-t dhe bizneset e tjera, ku ndihmonin ata që të le të themi të ulnin taksimin nëpërmjet këtyre shpenzimeve deri diku fiktive, dhe do të tregohen jashtëzakonisht kujdesshëm me mënyrën se si do ta organizojnë punën e tyre. Ndikon edhe te tregu informal, i cili me gjasa do të fillojë të zgjerohet për shkak të mënyrave që gjën secili privat. Në momentet që ligji dhe në përgjithësi administrimi ka lënë hapësira, më i dëmshëm akoma është për të rinj që hynë në treg si profesionist, të cilët përveç mungesës përvojës dhe mungesës tregut, kanë edhe këtë barë të shtuar, e cila në vetvete nuk i bën mirë shëndetit ekonomik të secilit prej tyre. Hartimi i këtij ligji erdhi si nevojë mbylljes së xhepave dhe hapësirave që kishte më parë për një treg informal. Por sipas parashikimeve të ekspertëve, edhe ky ligj mund të prodhojë efekt të kundërt dhe të nxjisë informalitetin. Kjo, pasi tashmë, raportet në treg janë vendosur. Ti nuk mund të ndërhysh sot a priori pa i dhënë një gjë tjetër shtesë atij klientit që po e blen, ti thua që e ke 15% më shtrenjtë këtë produktin, që unë deri dje kam marrë 15% më lirë. Dhe çfarë bën? Sipërmarrësi, për të ruajtur klientin, thotë po s'po ja paguaj fare taksën. Dhe kalon në informalitet. Sepse klienti është mësuar tash me shpendos raporti, prandaj ndryshimet e taksave bëhen shumë rrallë. Jo kaq shpesh sa që bëjmë në Shqipëri çdo vit nga një paketë fiskal. Në qoftë se vendi tatimor konstatonte që një person ishte punësuar deri dje, u shkëput nga me punësimi dhe vazhdon lëshon fatura, paga shumë të njëjta shifra në mënyrë të rregull çdo muaj me një kompani, sidomos kur lëshon me një kompani, atëherë kjo nuk është marrëdhënie biznesi, është marrëdhënie punësimi e kamufluar. Dhe organi tatimor ka patur dhe ka sot tek sa ditë të drejtën të bëjë rikatrizim. Qeveria ose ata që organizojnë të ligj gjetë rrugën më të thjeshtë. Bjerë më së futi të gjithë dhe vendos të rregullim, që është i gabuar. Ishte pamundur që ne të ndajmë grupin e parë nga grupi i dytë nga grupi i tretë, sepse nuk mund t'i ndash dhe t'i selektosh tatim paguesit. Tatim paguesit grupohen në bazë të veprimtarisë ekonomike. Pra, nëse ti thua që konsulent në biznes, aty dhe konsulenti i kontabilitetit, edhe ai i auditimit, edhe ai i marketingut, edhe ai i një veprimtarie tjetër. Pra, ishin të detyruar që të gjithë grupin që përfshinte pikërisht edhe këtë grup i cili ka qenë në të drejtën e vetë të bërit biznes dhe që qeveria e pata arsyeshme që 9 vjet t'i linte patatime, të ishin si pjesë, si blok në skemën e taksimit nga 1 janari i vitit 2024.
Ky ligj ka ardhur dhe si nevojë e barazimit të detyrimeve përpara shtetit për të gjithë individët. Deri më sot, një i punësuar ka paguar më shumë detyrime në shtet. Po të marrim të ardhurat të njëjta për të dy kategoritë, diferenca është dyfish. Pra, një punësuar paguan me sistemin aktual 2 herë më tepër tatim krahasuar me një të vetë punësuar apo një tregtar që do paguajë nesër për të njëjtin nivel fitimesh që realizojnë. Por një kategori tjetër ekspertësh nuk e konsiderojnë të shëndetshëm për ekonominë dhe vendin barazimin e këtyre dy kategorive në këtë mënyrë. Barazimi mes të punësuarve dhe të vetë punësuarve që sigurojnë të njëjtat ardhura është i padrejtë, pasi nuk janë në kushte të barabarta. Të vetë punësuarit nuk kanë të njëjtat përfitime që kanë të punësuarit nga skema dhe kodi punës. Argumenti që u përdor ishte fakti që ne kemi pasur një farë diskriminimi të punësuarve në këtë rast. Në një moment të tillë ajo që ti mendon është nëse profesionistët e lirë po tatohen pak dhe të punësuarit po tatohen shumë, a mos ndoshta duhet të shikosh problemet e të punësuarit, te barra e lartë fiskale të punësuarve, dhe të fillosh të mendosh ti ulësh pak ata me qëllim që të përpuqen në një të mesme të hartë, pra tek 10%. Apo 7-8%. Është i gabuar juridikisht, i gabuar moralisht, i gabuar profesionalisht. Juridikisht është i gabuar sepse një biznes nuk mund të krahasohet me një kontratë punësimi. Për sa kohë jemi të regjistruar në organet tatimore dhe në organet në qendrën kombëtare të biznesit, ti je biznes. Ke merr përsipër rrisje, merr përsipër të drejta, detyrime, gjë që nuk i ka ai i punësuari. Për ta kuptuar më thjesht se sa do të tatohet një profesionist i lirë, po sjellim një shembull. Për fashën e fitimit deri në 14 milion lek, me tatim 15%. Fotografi A, pasi zbret nga ardhura bruto çdo shpenzim të zbritshëm dhe çdo zbritje të lejuar sipas nenit 22 të ligjit. Deklaron fitimin e tatueshëm vjetor në masën 12 milion lek. Tatimi që do të paguaj do të jetë 12 milion er 15%, baraz 1.800.000 lek. Tani le të shohim se sa do të paguaj një person fizik tregtar apo i vetë punësuar i profesioneve të lira për fashën e fitimit mbi 14 milion lek me tatimin 23%. Një mjek që ka klinikën e tij, pasi ka zbritur nga të ardhurat bruto çdo zbritje të lejuar sipas nenit 22 të ligjit, deklaron fitimin e tatueshëm 20 milion lek. Tatimi që do të paguaj do të jetë 14 milion er 15% plus 6 milion er 23%, baraz me 2.100.000 plus 1.380.000, baraz me 3.480.000 lek. Pra tatimi që do të paguaj tatim paguesi për një fitim të tatueshëm për 20 milion lekësh, do të jetë 3.480.000 lek. Por cila është lista e profesioneve të lira dhe kush preket nga ky ligj nëse gjykata kushtetuese jep miratimin? A janë të informuar sa duhet të gjithë personat e prekur dhe si po pritet ky ligj nga kjo kategori? Lista për profesionet e lira është ndërë në 26 lloje aktivitetesh, të ndara në 180 profesione sipas llojit të aktivitetit. Këtu përfshihen aktivitetet e shërbimeve të IT, të kontabilitetit, avokatët, arsimin, mjekët, pasuritë e paluajtshme, agjencitë e lajmeve, agjencitë e punësimit, të sportit, operatorët turistike të tjerë. Në taksimin e ri do të përfshihen filma, video dhe prodhimi i programeve televiziv, regjistrimi i zërit dhe aktivitetet të prodhimit të muzikës. Shërbimet të teknologjisë së informacionit, aktivitetet të shërbimit të informacionit, aktivitetet të shërbimeve financiare përveç sigurimeve dhe financimit të pensioneve. Sigurimi, risigurimi dhe financimi i fondeve të pensioneve, përjashtuar sigurimin shoqëror të detyrueshëm. Aktivitetet të pasurive të paluajtshme, aktivitete juridike dhe të kontabilitetit, aktivitete arkitekture dhe inxhinerike, aktivitete të kontrolleve dhe analizave teknike, publiciteti dhe kërkimet e tregut, aktivitete të tjera profesionale, shkencore dhe teknike, aktivitete veterinare, aktivitete të marrjes e dhënies me qira, agjenci udhtimi, operator turistik dhe të tjera aktivitete të shërbimit të rezervimit. Arsimi, aktivitete të shëndetit, aktivitete të qendrave të kujdesit mjekësore social, aktivitete krijuese arte dhe aktivitete çlose, sportje të tjerë.
Kur flasim profesionet e lira, duhet përcaktojmë mirë çfarë quhet profesion i lirë. Në fakt, ligji ka përfshirë në këtë term të gjithë shërbimet, çdo shërbim që quhen profesional. Sepse profesionet e lira janë profesione që ushtrohen në mënyrë të rregulluar, të organizuar sipas ligjit ose sipas organizimeve të caktuar profesionale, dhe që kanë detyrimeve përkatëse, kanë rregullime përkatëse dhe kështu me radhë. Por ky ligj në fakt godet çdo lloj shërbimi. Sipas VKM-s 753, përcaktohet lista analitike e veprimtarive ekonomike që do të tatohen nga 1 janari 2024. Pavarësisht kësaj përmungesë të informacionit, ka keq interpretime, sa ju përket edhe zejeve. Siç e dini, në vendin ton janë në zhdukje disa zanate që vite më parë ishin të preferuara për realitetin shqiptar. Kushdo në Shqipëri ka vënë re këto kohët e fundit, vitet e fundit që ne kemi një mungesë të jashtëzakonshme të zanatçive. Ti ke një problem me lavamanin, nuk gjen dot hidraulik, ke një problem me rrjetin elektrik apo me një lavatriçe, nuk gjen dot një elektricist, nuk gjen dot një riparues lavatriçe. Pra ne kemi një problem shumë të madh me zejet, me zanatçin. Po na iki zanatçin. Natyrisht edhe për shkak të faktit sepse thirrja që vjen nga tregu jashtë është shumë i madh. Një pjesë e mirë e zanatçinëve, duke qenë se në listën e profesioneve të lira përfshihen të gjithë ata që ofrojnë shërbim, ndruhen se ndoshta janë pjesë e ligjit të ri. Këtu del në panevoja që kanë të gjitha grupet e interesit për informim, kur kemi ndryshime të rëndësishme ligjore. Informacion. Jo të gjithë profesionistët e lirë duhet që të kuptojnë nga tatimi, duhet të marrin vesh nga tatimi, dhe jo gjithë profesionistët e lirë kanë detyrim që ta dinë se ku është burimi. Është detyra e qeverive, organeve rregullatore që të shkojnë afër individit, të shpjegojnë, të informojnë. Nëse ata kanë informuar mjaftueshëm dhe individi ka gjithë informacionin, nuk ka asnjë lloj problemi, çdo gjë do shkojë në rregull. Nëse individi nuk ka informacion, individi ka ankth, individi ka stres, mund ndodhin edhe mbyllje niptesh nga paniku se nuk e kuptojmë se si ligji do tatojë individin, etj. Ky është rasti një këpucari që ka lidhur gjithë jetën e tij me riparimin dhe prodhimin e këpucëve. Ai ende nuk është informuar nga ekonomisti e tij nëse do të jetë ose jo pjesë e ligjit të ri për tatimin. Unë jam Sokol Çoku, kam lindur në 65, profesionin kam pucar, kam fillu që i vogël, kam të gati 20 ca vjetë profesion. Nuk kemi qërë unë fare për të tatimet. E gjithë dhe, tu që të jabë në të pagushë, mëdra, arrojet unë. Ose mëllë të dhe, ka hishë. Kjo është, luft nuk bëhet. Ka ardhen e keqë, çmimet janë shentu materialet e gjonët edhe pranin nuk kanë më interes njerëzit. Se klienti s'do me ditë sa e kompleu materialit. A i vjetë pyç, a lek bo, ka ish lek. I interesohemi, si interesos bret po. Hapi e tregjeve ka bërë që njerëzit sot të kenë larmi këpucësh dhe të mos shkojnë më aq shpesh te këpucari. Megjithatë, Sokol Çoku shprehet se do të vazhdojë sa të ketë mundësi me zanatin e tij. Por, vështirësia më e madhe që ai shpreh është rënia e aktivitetit për shkak të largimit të njerëzve. Përpara ato kushte kanë qenë, me fjali par këpucë, edhe s'ka pas jetë. Sot kanë shumë larmi, edhe varet pastaj ke gustë, ke si që mund t'i pëlqej me rregullua. Më tepër shumica i kanë kështu një përdorim, dy përdorim, që prishën si bifare. Vështirësia tash është që nuk ka po thuj se njerëz, kjo është vështirësia më e madhe, se kur ka njerëz ka punë. Sidomos të 2 vjet, sidomos mas pandemisë ka rafare. Po të vazhdojmë, sa të kemi, sa të kena takate, thojmë në Tiranësit. Kaq. Me keqardhje i shpreh se Brezi i Ri nuk e preferon më këtë zanat, pasi e quajnë si të pistë. Një fakt i dhimbshëm që po çon drejt shuarjes një zanat që dikur ishte mjaft i vlerësuar. Thash, ky Brezi nuk e do më. I duket ndoshta punë e pisët ose puna e zanotë, themi ne pa bukë nuk le. Kjo është asnjë gjë tjetër, jo se pasur nuk bëhet. Secili ka kënaqësinë e vet ose si themi ne, shtrikon sa ke largohen kaq. Sa do të kesh dhe harxhosh, pa kjo është. Edhe zanati orndrejsit është trashëguar nga brezi në brez brenda familjes. Kjo është historia e familjes Muka nga Tirana. Quhem Bilal Muka,
Gjithë jetën këtë profesion kam ushtruar, e kam trashëgim nga IMAT, edhe i ka punuar në drejqës. Kjo është gjendja ime e trashëgimisë. Faleminderit shumë. E kam tamam siklesin e shtëpisë, pa atë nuk mund të rritot as një minutë. Mirë. Unë një vajzë kam, edhe atë e kam marrë në dyqan. Ajo është me shkollë të lartë, por duke pa gjendjen që profesionet po zhduken, mendova që ky profesion mos zhdukeshte, sepse atje kur kemi qenë, edhe unë kam punu atje në Hotel Peza, ka pas edhe femra o ndrejtëse. Ka qenë disa femra o ndrejtëse, kështu që mendova që edhe unë vajzës time t'ja të shëgoj profesionin. Pasioni ndërthurur edhe me anën ekonomike e ka mbajtur të lidhur Bilal Mukën me rregullimin e orëve. Ashtu si edhe kategoritë të tjera, ai i druhet tatimeve të larta. Shiko, pasioni është një anë e medaljes. Sigurisht që me këte mbajnë familjen. Me këte kemi mbajt familje dhe mbajnë familje. Interesi paka shumë, do dhënë, ekzisto interesi. Po mos ekzisto të interesi, nështë do ishin mbyllë gjithë dyqanet e shërbimeve. Unë do vazhdoj, po inshallah nuk në tatojnë ajsas në mbanë si të ishë kurizi, se tatimet e shumëta të falimentojnë. Duke qenë mes atyre zanateve në rrezik për të zhdukur, kjo kategori meriton kujdes të veçantë me politika dhe përkrahje shtetërore. Në fakt, nëse sheh listën analitike të profesioneve që do të datohen me ligjin e ri nga 1 janari 2024, klasa 95 nuk është përfshirë. Këtu përfshihet kategoria e të gjithë atyre profesioneve që merren me rregullimet, qoftë kopucari, orëndrejsi apo zanate të tjera të rrezikuara. Që gjithë secili të kuptojë nëse është i përfshirë në skemën e ligjit të ri, duhet të shohë kodin e nomenklaturës së regjistrimit në QGB. Për individet e tjerë që duan të dinë se cilat profesione përfshihen, duhet të shohin kodet e udhëzimit dhe t'i krahasojnë ato me kodet e publikuara në Instat. Vendimi i qeverisë përcakton kodet ekonomike sipas kodit NACE, që është zyrtare nga Instati, cilat kode fillojnë taksimin në 1 janar të vitit 2024. Dhe është e thjeshtë për çdo tatim pagues që apo për çdo konsulent të shohë kodin, nëse kur është regjistruar në QGB, është regjistruar me atë kod, atëherë është pjesë e këtij vendimi dhe pjesë e skemës taksimit. Nëse nuk është pjesë e skemës të taksimit. Nëse, sepse mund të ndodhi që regjistrimi në QGB është bërë me një kod të gabuar, duhet korrigjohet kodi, të vihet kodi eksakt dhe të ballafaqohet me kodet që ka parashikuar aneksi i vendimit të qeverisë. Personat që janë kategorizuar si profesione të lira dhe që i përfshin ligji, nuk e shohin këtë mënyrë tatimi si të drejtë. Sipas tyre, ata kanë qenë të rregullt me detyrimet ligjore dhe tani nuk e kuptojnë përse duhet të paguajnë të gjithë për shkeljet e të tjerëve. Kjo ja humbet, kjo ja arrozon atë vullnetin, dëshirën, guximin për të bërë biznes, për të qëndruar në Shqipëri, për të dhënë kontributin këtu, e rrit pa sigurinë juridike. Pa ti nuk je sigurt që nga sot nesër ty ndryshon çdo gjë, rregullim të cilën ti kishe menduar të bëj një biznes deri në 2029 në mënyrë të caktuar, pa pritur do ndryshon. Edhe çfarë do mendoj ai personi profesionist? Mendon që në këto kushte më mira po gjej një rrugë tjetër, sepse ai që është jaftë në Shqipëri, pa diskutim që është jaftë dhe gjën rrugën edhe në vendet e tjera. Pro kundër abstenim me 84 vota pro, 41 kundër, 1 abstenim, miratohet. Vendimi për të tatuar të gjitha profesionet e lira është marrë pasi ka qenë e pamundur që të diferencohen ata që abuzojnë. Ishte ajo kategoria e profesionistëve të rregullt. Kategoria e dytë ishin ata që për shkak të taksës zero u larguan nga listë pagesat. Pra, u larguan nga listë pagesat duke paguar më pak kontribute sigurime shoqërore. Dhe kategoria e tretë ishte ajo që u licensua si biznes i vogël për furnizime, shërbimesh, menaxhimi, marketingu e tjera, për të mbushur me shpenzime llogaritë e personave fizik, personave juridik. Shpesh këta ishin o vetë administratori, i punësuar e tjera, apo ortaku që
në vend që të marrin të tërheqin dividendin duke paguar 8% atim dividendi, pajisen me një lej ushtim profesioni për furnizim shërbimesh dhe i marrin parat nga ndërmarrja me zero tatim. Unë shikoj që ligji është përpjekur, është bërë nga njerëzit dhe është përpjekur të mbuloj pafsinë e administratës tatimore për të goditur ato shmangje, ato abuzime të bëra në praktikën e ushtrimit të lehtësiveve që kishte ligji i mëparshëm. Për profesionistët e lirë që janë në fillesat e tyre, kjo konsiderohet një barë e madhe. Erisa Liaj e ushtron profesionin e psikologes prej 8 vitesh dhe prej gati 2 vitesh ka hapur klinikën e saj. Ajo thot se kishte bërë një planifikim në aktivitetin e saj sipas legjislacionit të vjetër dhe ndryshimet mund t'i sjellin pasoja. Kur është startuar ky biznes, është menduar që deri në 2029 ne do ishim pa taksa si biznese të vogla. Dhe ajo që është më paradoksalja është që këto shërbimet kaq jetike, kaq të rëndësishme sa shërbimet mjekësore dhe mbështetëse mjekësore, po barazohen me shërbimet e luksit. Absolutisht asgjë kundrejt këtyre profesioneve, por po flasim për estetistet, po flasim për obaqepsit që ofrojnë disa shërbime që nëse ne kemi luksin, mundësinë, dëshirën për t'i marrë si shërbime i marrim, por nuk mund të barazohen shërbimet shëndetësore në këtë grup. E ndodhur në këto kushte, Erisa Liaj shpreh se do të jetë detyruar që çdo rritje ta reflektojë tek çmimet që për hir të së vërtetës edhe tani janë të larta. Patjetër që kjo do të reflektohet në faturën që do të paguaj klienti jon. Aktualisht çmimet e një terapie psikologjike variojnë nga 30.000 lekë që është minimumi, një psikolog që sapo e ka startuar si thua ofrimin e shërbimit, deri në 50-60.000 lekë për një seancë. Patjetër që ky 15% që do reflektohet në faturë dhe patjetër që do rëndojë në xhepat e klientëve tanë. Rrjedhimisht kjo do çojë në uljen e numrit të përfituesve të shërbimit. Në vendet e Europës dhe në vendet e zhvilluara, duke marrë parasysh që është një shërbim mbështetës shëndetësor, një shërbim nevoje dhe jo një shërbim luksi, shteti rimburson faturat. Në vendin ton, këto fatura nuk rimbursohen dhe flasim për një shërbim që nuk është lehtësisht i aksesueshëm në institucionet shtetërore. Pjesë e kësaj listës që do të datohen mbi fitimet e tyre janë edhe psikologët që ofrojnë shërbime për fëmijët me nevoja të veçanta. Dhe në fakt kjo është për të ardhur keq pasi aktualisht në çmimet që ka një terapi për këta fëmijë që varion nga 15 deri në 25.000 lekë për një seancë, me kempet që këta fëmijë marrin, është e pamundur që të përballohet kjo kosto. Le ta imagjinojmë pastaj se çfarë do ndodhi me këtë kosto në momentin që do rritet edhe 15%. Për të kuptuar më mirë se përse profesionistët e lirë nuk ndihen të barabartë me këtë ligj të ri, le të shohim se sa tatim fitim i duhet të paguajë një shoqëri tregtare. Nëse një shoqëri tregtare ka deklaruar fitim të tatueshëm 20 milion lekë er 15%, tatimi që do të paguajë do të jetë 3 milion lekë. Kështu, do të kemi fitim neto 17 milion lekë er 8%. Dividendi do të paguajë 1.360.000 lekë arkës së shtetit. Kurse personi fizik i vetpunësuar që deklaron fitimin e tatueshëm vjetor 20 milion lekë, do të paguajë 3.480.000 lekë në vit. Krahasuar me shoqëritë tregtare, personi fizik apo i vetpunësuar i për tatimin e deklaruar, sipas shembullit, në vlerën e 20 milion lekëve, do të paguajë 2.120.000 lekë më shumë në vit se sa një shoqëri tregtare. Për sa i përket tatimit fitimit, 15% është një tatim mbi kapitalin e kompanive, ndërkohë që tatimi 8% kur shpërndahet dividendi është tatim mbi tarvat personale të individit. Dhe natyrisht që s'mund të flasim për barazi se ky 8% nuk barazohet dot me 15% e profesioneve të lira. Mirë po në rastin më të mirë, ulja e normës 8% nuk është justifikuar dhe argumentuar asnjëherë, aq më tepër që të gjitha të paktën kompanitë e huaja janë të stimuluara pasi nuk paguajnë asnjë tatim për riadesimin e parave të tyre te kompanitë mëma. Dhe natyrisht që kjo krijon një pabarazi të thellë. Profesionistët e lirë e shohin pabarazinë edhe tek investimi i madh që kanë bërë për formimin e tyre.
Ne ndihemi realisht shumë të diskriminuar nga mënyra se si është ndërtuar ky ligj, sepse biznesi i vogël, nëse ne sillim këtu në mendje një ushqimore në lagje, nuk mund të jetë një lloj me një profesionist të lirë i cili ka investuar pa u mbështetur absolutisht nga asnjë instancë shtetërore për të formuar profesionalisht dhe për të arritur deri në këtë ditën që ne e kemi plotësuar veten tonë për të hapur një klinik për të ofruar shërbimet tona. Ligji për tatimin e profesioneve të lira mendohet se do t'i siguroj buxhetit të shtetit një të ardhur rreth 30 milion euro. Një shumë që sipas sartuesve të ndryshimeve ligjore, deri sot shkonte në dorën e abuzuesve në formën e evazionit fiskal. Pavarësisht goditjes së fenomenit, kjo shumë konsiderohet një përfitim i ulët nga ekspertët. Gjithë rregullimi ligjor në ligjin për tatimin mbi të ardhurave që u prezantua në buxhetin e këtij viti, vlerën e kishte 6 miliard lek. 6 miliard lek janë 1% e buxhetit të qeverisë. As 1% e buxhetit të qeverisë. Është më pak se 1%. Pra, ne goditëm një shtres kaq vulnerabël në një situatë kaq anormale. Emigracioni si kjo e sotme, për çfarë? Për 0.8% të buxhetit. Duke qenë se shteti shqiptar është ende në formësimin dhe forcimin e tij ekonomik, i duhen më shumë iniciativa mbështetëse. Amerika për 30 vjet kishte bërë asgjë. Pra në 1710-ën, 1812-ën në Amerikë s'ishte asgjë, u deshin 170. Ne jemi akoma në momentet e para të bulëzimit të kapitalizmit në Shqipëri. E çfarë kemi nevojë? Ne kemi nevojë që këtë iniciativën e lirë ta stimulojmë akoma më tepër. Aq më tepër që sot gjendemi edhe përpara faktit që po na ikin njerëzit. Në këtë kontekst, ndryshimet e shpeshta fiskale nuk e forcojnë ekonominë, por rrisin frikën dhe pasigurinë. Thënë më thjesht, pavarësisht qëllimit që mund të jetë pozitiv, mund të prodhohet efekti kundërt. Sistemet e taksimit që vendosen lihen të maturohen dhe nuk ndërhyet shpesh. Ndryshimet e shpeshta tregojnë shumë gjëra negative në vetvete. Pra tregojnë një mungesë vizioni afatgjatë për zhvillimin ekonomik të vendit, për zhvillimin e politikave fiskale, për zhvillimin e bizneseve. Pa diskutim që kjo ka efekte të rënda në ekonomi. Në ekonomia, sistemi atimor nuk është më i parashikueshëm. Biznesi nuk mund të bëjmë më një plan 3 vjeçar, me jo më plan 5 vjeçar, të paktën para sa të ndikohet nga efektet fiskale, sepse nuk është vetëm efekti fiskal. Pra sistemi nuk është as pak vrasës, sistemi nuk është as pak rëndues. Sistemi përpiqet që të vendos një balancë, një rregull dhe një neutralitet në parimet e tatimit. Një tjetër pikë e ligjit, që nuk duket se ofron barazi fiskale, është ku 2 profesionistë ofrojnë të njëjtin shërbim, por njëri për klient të huaj dhe tjetri për klient shqiptar. Ai që ofron shërbim për klient të huaj dhe siguron 80-90% të ardhurave nga një klient i vetëm, nuk do të quhet i punësuar. Normalisht nëse një klient vendas, një klient shqiptar ty tjetë deri në 80% të ardhurave vjetore, ti si individ konsiderohesh i punësuar, ndërsa në rast se ke një klient të huaj që ke po të njëjtën gjë, ai të siguron më tepër se 80% të ardhurave nuk konsiderohesh i punësuar. Këtu unë do të mendoja që ka, le të themi, një lloj diskriminimi që ndodh ndoshta edhe ndaj klientëve shqiptar. Marr një shembull shumë thjesht. Në rast se unë jam një individ, një freelancer, unë normalisht mund të përballoj vetëm një kontratë të madhe ose 2 maksimumi për shkak se kam limite, jam vetëm një individ. Le të themi që këto 2 kontrata më sillen më tepër se 90% të ardhurave. Kjo nuk ndodh sepse unë jam i punësuar te këto 2 kompani. Kjo ndodh sepse unë aq mundësi kam të përballoj në ato momente dhe që unë të paguaj tatime si i punësuar, ndërkohë që unë nuk kam benefitet e një kontrate pune, nuk kam lehtësirat që një i punësuar ka, mua nuk më duket e drejtë. Sipas sartuesve të ligjit, kjo është bërë që të mbështeten gjithë talentet e reja dhe që të mos ikin nga vendi. Duam ta favorizojmë disi një të ri që ka mbaruar IT dhe me meritën e tij ka lidhur një kontratë shërbimi me një klient në Shtetet e Bashkuara dhe i furnizon shërbime apo i dizenjon software atij, krahasuar me një punonjës të një kompanie e tije në Shqipëri, që ka gjithë jetën që punon atje, del atje për të përfituar duke nxjerr licencë dhe duke i faturuar po të njëjtit,
dhe e bën vetëm me qëllimin e vetëm për të shmangur taksën. I pari e ka të kushtëzuar sepse atë klient të huaj ka gjetur dhe ne duam ta mbajmë në vend, të mos e detyrojmë të iki nëpërmjet një sistemi pak më ndryshe, ndërsa të dytin duam ta nxisim që mos dalin nga kompania, por të punojnë në kompani dhe të paguajnë si çdo shqiptar tjetër. Kjo është ajo çka ka synuar kjo klauzole, asgjë tjetër. Pra, të frenojë atë që thoni ju largimin e të rinjve talentuar nga vendi. Profesionistët e lirë të shëndetit mbështetës, si fizioterapistët, shprehen se kanë kosto shumë të larta, sa i përket trajnimeve dhe përmirësimit të vazhdueshëm, për të ofruar një shërbim sa më cilësor. Ata e konsiderojnë problematike çdo ngarkesë për taksa të reja. Profesionistë të kësaj kategorie paralajmërojnë se në raste të tilla, pasoja do të shkojë te qytetari në faturën e shërbimit. Ne që jemi të vetëpunësuar, jemi të detyruar që të mbajmë një cilësi shumë të lartë të shërbimi dhe të bëjmë trajnime ndërkombëtare, qoftë brenda Shqipërisë apo jashtë Shqipërisë, të cilat kanë një kosto shumë të lartë, qoftë nga vetë trajnimi, por gjithashtu edhe nga lënia e punës edhe shumë gjëra tjera. Tek ne mund të ketë disa ndikime, mund të themi negative, për shkak se nëse ne do kemi 15% më shumë taks, i bie që ajo do reflektohet në fatura që do t'i japim pacientëve tanë apo klientëve. Ligjëri ka nxitur pasiguri për këtë kategori, pasi nuk kanë të garantuar një punë të sigurt në vazhdimsi. Mund të flas edhe për disa kolegë të tjerë të mi që e kemi biseduar. E para punës, ne nuk kemi qenë në dijeni që të paktën këtë vit, 2024, ne do paguanim taks. Kemi disa kolegë të cilët nuk është se kanë shumë punë për të përballuar kostot e biznesit, mund të themi që nxjerrin një rrogë për veten e vet, një rrogë normale. Këto kolegë mendojnë të lëvizin jashtë sepse jetesa po bëhet shumë e vështirë, kostot janë rritur dhe mbajtja një klinike nuk është më shumë e thjeshtë. Megjithatë ka edhe profesionistë të tjerë të rinj, si kjo juriste e cila mendon se në Shqipëri mund të realizosh ëndrat e tua. Pavarësisht problematikave të shumta, ajo shprehet e sigurt për të vijuar të ushtrojë profesionin atë. Dikur realisht e mendoja të emigroja, sepse isha një studente me plot ëndra dhe kam qenë nga ato studentet ekselente, por tani që jam profilizuar mirë në fushën time, mendoj që Shqipëria po të punosh fort dhe po të kesh ambicie, ja del dhe mund të jesh shumë i arrir këtu dhe të kesh fitime të kënaqshme. Por edhe Ornesta ndihet e friksuar nga ndryshimi i ligjit, pasi për profesionistët e rinj që kanë dalë si të vetëpunësuar, është më e vështirë që të mbijetojnë në treg. Pra në thelb, ajo shikon vështirësinë tek të rinjt që nuk arrin dot të konkurrojnë me subjektet e konsoliduara ndër vite. Duke qenë se jam një vetëpunësuar dhe normalisht nuk është ai luksi që mund të jetë për punëmarrësit edhe tatimi ndikon goxha në neve të cilët drejtojmë një zyrë avokatie apo një zyrë juridike me klientë të cilët vinë, marrin shërbimin nga ne dhe normalisht ne kemi në fund të muajit atë jo luksin për të paguar tatimet, licencën, qeran e zyrës, tatimin mbi pagat të cilët i përfitojmë nga klientët. Ekspertët ekonomisë i druhen faktit se të gjitha profesionistë të lirë, të cilët i marrin vendimet vet për punën e tyre, do të çojnë në një rritje të çmimit. Kjo për të krijuar fitime për të ardhmen që nuk e dinë se çfarë ndryshimesh do të sjellë. Natyrshëm që vendimet i marrin vetë dhe gjëja më e parë do të bëjnë do të jetë pikërisht rritje e çmimit me qëllim që të parashikojnë edhe ndryshime të tjera të ardhshme, parasysh se ligjet nga mënyra se si ndryshojnë shpesh dhe pa u dëgjuar zërin në përgjithësi i atyre që i zbatojnë, u dikton këtë rritje e çmimesh. Sigurisht që mund të pritet një rritje çmimesh, pasi më përpara profesionistët e lirë duke qenë që nuk paguanin tatim deri në një farë niveli hyrjesh, normalisht mund të luanin me çmime të tjera në treg. Tani më taksimi neto sipas për llogaritjes duhet dalë diku tek 10%, 10.pak%. Normalisht që kjo mund të jetë edhe përkthyer në faturat që ata do t'i dërgojnë klientëve të tyre më vonë. Gjithashtu, ekspertët paralajmërojnë për një shmangje nga tatimi. Pra do të ketë rritje të informalitetit.
Në të njëjtën kohë, do të ketë edhe largime nga skema. Nga ana tjetër do të rrisi edhe numrin e atyre që do të largohen nga skema, për arsye se janë dy momente. Një moment është të kalojnë të gjejnë mënyra informaliteti dhe mënyra tjetër është të largohen si rezident nga Shqipëria dhe të vënë në ato zona ku ka parajsa fiskale apo ku ka taksa më të lira. Dhe pjesa tjetër është ta mbyllin biznesin fare dhe të jenë të tillë që të futen në nivelin e një të punësuari apo të gjejnë një formë tjetër. Shqipëria është një vend që rënditet i fundit në rajon kanë përshtypjen për paranë elektronike. Pa Shqipëria është një vend që vepron cash ende. Ai 10% ose 10.% neto mbas uljes së shpenzimeve bëhet vërtet i rëndësishëm për një individ që ndoshta mund të fitojë, le të themi, 10 milion lekë të reja në vit, fal profesionit vet. Dhe ndoshta këta individ mund të bëjnë një diversifikim të hyrjes së të ardhurave, duke faturuar një pjesë nëpërmjet një tyre, një pjesë tjetër me metoda alternative. Siç mund të jetë cash, siç mund të jetë, le të themi, platformat e pagesave të ndryshme të huaja me para ndërkombëtare të tjerë. Shqipëria konsiderohet vendi me të ardhurat më të pakta të mbledhura nga taksat në rajon. Kjo për disa arsye, si niveli i ulët i taksimit dhe mos eficienca e administratës tatimore. Sistemi fiskal shqiptar është më i komplikuar nga gjithë rajoni. Po flasim për vendet e Ballkanit Perëndimor, sepse është edhe gjë Greqia apo vendet e Bashkimit Evropian. Por ne kemi më të komplikuar nga gjithë rajoni. E kemi më të komplikuar dhe ndërkohë ne kemi sasinë më të vogël të grumbullimit të taksës nga gjithë rajoni. Pesha e tyre në prodhimin e brendshëm bruto ne kemi 27.8%, kur gjithë rajoni e ka mbi 33%. Ligji tashmë ndodhet në gjykatën kushtetuese dhe pritet që të ketë një vendim për të. Ajo që mbetet të bëhet në këto kushte është që të ketë një informim sa më të mirë të popullatës nga administrata tatimore për atë se si do të zbatohet ky ligj. Ekspertët ekonomisë mendojnë se edhe vetë administrata ka nevojë që të trajnohet dhe të kuptojë ligjin e ri. Kjo, ndoshta do duket si egzagerim, por janë specialistë që merren me këtë, janë fiskalistë, kontabilistë që do ta implementojnë ligjin në terren, që nuk e kuptojnë atë ligj. Kaq i komplikuar është bërë. Shqipëria ka nevojë për një regjim shumë thjesht fiskal. Të thjesht të kuptueshëm, 10% zotëri. Fitoje lekun si duash. Për 1 lekë do paguash, për 10 lekë do paguash 1 lekë në shtet. Unë do thoja që ndoshta ky ligj në radh parë duhet të prezantohet më mirë me audiencën dhe me profesionistë të lirë, pra duhet shpjegohet më mirë nga ana e qeveritarëve dhe ndoshta aplikimi i tij mund të kishte ndodhur ndryshe ose strukturimi i tij mund të kishte ndodhur ndryshe duke krijuar disa fasha të tjera. Pra nuk mund të kalojmë nga 14 milion me 0 në 14 milion të gjithë datohen 15%, por mund të kishin krijim ndoshta një fashe deri në 2-3 milion lekë të reja qarkullim në vit, të cilat nuk do tatoheshin, pra do mbeteshin siç ishin më përpara. Por ndoshta për ndihmuar ata individ që sa kanë nisur le të themi rrugtimin e tyre drejt konsulencës ose drejt punës si individ i lirë. Shteti mund të forcohet vetëm nëpërmjet mbledhjes së taksave dhe përdorimit të tyre me eficiencë. Vetëm në këtë mënyrë, njerëzit do të jenë më të ndërgjegjshëm se duhet paguajnë. Pra taksat duhet të përkthehen në të mirë publike dhe jo në të kundërt.